Welcome back in a second following a vlog. Today is September 2nd at the Nepo Filomenio Video Theater. Edhe të shohim si që kemi dire më tani. Pa humbur ko po vazhdojmë, e të shohim. Shiko, yesterday, po met my first September, unë i kam bërë dekor edhe këtu in living room, edhe të mi të regu që shtë i bona edhe me këto, sepse përim bukur shumë, edhe që kjo pjesa që të me kësë të pumpinë më kam pëlqy kështët, që vetë ja kom vendus ekstra edhe disa fleta në tonë, për më duk ma bukur, shumë bukur, edhe ja ku është bërë edhe fall dekor, edhe që të shiko që shtë, që të e pata edhe një, por shiko e pata edhe që të ato cilën e kam për me kolor kështët që të e pata, por që nuk po di që me bo, a me lona aty, apo nuk po më pëlqen, edhe po e hi, po e nëzirë, kështë që vetëm e këtu dyja, këtu ma bukur përrem. Shiko edhe këtu se si e bëra tani, e bëra si vjetë shumë për shkak se nuk kam lule, por kjo është vetëm për si vjetë kështu tjetëm ja vendosa që shtu të grinit, disa fleta, edhe porin bukur mirë, fantastike, po më pëlqen, po shkon me këtu kështu, si dhe kjo është e qiriut këtu të cilë, po endes. Kurse këtu, shikoj vendosa këtu, bukur përshkak se asë të nuk kam edhe atje këna vendusur autum, që ta edhe mbrenda i kam vendusur fletat të cilat po duken si oranj, bukur, mirë edhe fantastike po duken mirë, shku kështët, me këthi për kështët, edhe po duken fletat oranj, ma bukur kështët. Këto këna me bo change edhe kështët. Shika dhe kjo është Hello Autumn, edhe e kemi vendosë këto dhe bukur përri. Shika shtratim është i gjithi, duhet të pastroj e nuk e di pse kam po këto kështët dhe pse janë qëto qështët, por që mu duhet që të pastroj edhe t'i largoj disa gjona qështu. Shika të gjitha janë këto të cilat si... Wow, duhet të vi e të pastroj dhe pastaj. Ma, shumë gjona këtu, shikë, shumë është të papastro dhe nuk i kam regullu, më duhet që ti matë qëtu disa gjona këtu edhe për të pastruar shtratin. Ma, shikë. Duhet që duhet të alargoj. Wow! Si duket kjo vetë po lëshon këtu që është e para, po edhe... Shka... Shtët? Edhe shtratin pastaj të regulloj. Ja ku jam edhe ja ku isha në qytet edhe shiko se qka bleva. Uej, shiko kjo që i kapët edhe këndina kështu të mropa në dirë, që ta shpju kalëzaj edhe t'ju kalëzaj se ku do të vendosi dhe se qka do të vendosi. Shiko, kjo është kapëse e dirës, të cilën do të vendusi nga këtu, po nga ona tjetër atje, edhe është shiko, është me si sura e njitë këtu kronë me ato atje lartë, shiko, si jënë të njita, po këtu jënë white dhe më bukër, edhe unë e dua të hopë që ta është, shiko, nuk është shumë e madhe edhe vendusit këtu në derë, shiko, dorë, a që shpëthjojnë që shtët fantastike e bukur dhe jako është që shtët dhe jako është kjo e gjonë edhe unë e dua wow shpa përnë me e lasën gjithë
Bravissimo, që që shtot, vështë të këshon, apo më pjullë tira? Yes! Yes, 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 pjo kjo palivrit, ama ndu të vendusim mirë, të këporta që shtë, që mos të... të livritet këto, edhe këndej, këndej, shiko se si përëm, dhe nuk livrit, edhe pse po mbyllë dera, kjo rrim pak ma këndej, edhe rrim qishtët, kur hapët dera, këndo shta nuk livrit. U të vendosim më mbrapa ma. Mrema. Shika, ku e vendosa këta këta. Edhe, shika tash. Kërë mbyllet dheja, wow. Kjo pos gjuhët më nalt pakës, po. Edhe duhet të ta vendosim qështë. Edhe, shika. Wow, yes. Mbukur përën. Vetëm, qëta duhet të vendosim pak ma mirë. This is our first day of school. First day of school. This is my school. Shika. Yeah, we are to Brenda in a school, entering school, the first class, first three, and the yeah, Jaku jam këtu në KFC, edhe pas shkullës tani të njipit, të do të me ngrem KFC, edhe get back, se sa bukër, fantastike. Kështë që hajtë ka fillu klasën e parë, edhe tani të shohem ushqime. Pjesa tjetër. Okay, it's time to change my color pillow. Nga kjo, tërnë kjo është augustit edhe tani përbëjmë september, dhejrë me 15 september, a pas një e bëjmë again change, dhe bëjmë më të bukur me asi mushroom, me diska tjede, kështu që përbëjmë change. Ja dhe ku bo qenjë këtë nga kje në këtë dhe shiko tani se sa bukur përën, sa fantastike të gjithën, kështët po për shtatët, edhe kështët bukur përën. Oh my godness, shiko e këm po këtë tek porta ime, tek të shiko e vendosa këtu, këto këtu edhe vendosa këto këtu që është për Christmas, por e bona për fall edhe shiko se sa bukur, sa mirë, të gjitha janë në regull kështët dhe shiko se sa bukur po duken flitat e rëm të gjitha kështë dhe wow, shumë bukur për duket, shumë fantastike për duket.
dhe e kom vendos edhe Pumpkinton në mitis dhe tani e kemi gjithmonë këta të ta mbajmë këtu, vetëm të ta regulojmë për gjana të tjera dhe gjana të tjera. Kështu, që që në të njëherë vendosin në mitis të për Halloween, për Thanksgiving, edhe për Christmas, të shumë se si të tja bëjmë. Look at that! Oh my god! So bukur po vot, qishtu. Dhe shumë fantastike që kjo duhet me najten në kësi qishtët. Ka këto, në ndyshe, duhet me najtë që të, edhe pse këto së pëmrejnë mirë, qishtët, edhe fantastike me drita, guys! Shumë bukur, përren, dhe tani është bërë një fantastike kështë, ja kom vendos edhe dritat, edhe një kuror vjeshte shumë, shumë e bukur. Shumë, që kjo së përdo këtë që të, edhe nuk ka drita që të, ndoshta duhet që të, së përdoj mi livrit shumë, Shisha. Edhe do këtë po, ma bukur. Qështë, wow. Dhe kaq. Shiko, ka marur fletat tjena, koloret kuqe, red, yes, I am so happy. Që kjo ka qenë me qëta që tu, më duket po, por, Jo, nuk e di vetëm pak e vogël. Qishtët, shika se sa e bukur. Qishtët, qishtët, edhe qishtët. Fantastike, fantastike, shumë bukur. Këto fleta me shumë, tani po i vendosin fletore edhe bukur, po i po më pëlqejnë shumë. Shë që shika e gomet kuqe, qishtët. Shika se sa bukur. Unë vidën ti me sonë të këtu me 2 september, dua ta përfundoj këtu, pranë kurorës smogut të sezonit 2024 të komunitetit Sora e Shenjë. Kështë që gjithë që i vëqeni vitë e mja, bëni like dhe bëni subscribe për po të gjitha vitët e mja në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye, I'll see you maybe tomorrow.